E këto qikat e mia, nuk na nal policia. E vallaj, fola edhe me Kellin. Mu hiq qafe. Apo një. Fola edhe me Kellin, i thash po shkoj për kallzoj që e bo, prank e bo. Mu hiq qafe. Pasha Zotin. Mu hiq qafe. Që tash se pranon më? Jo. Mu hiq qafe. Që më, thirre shokun tënd. Mu hiq qafe. Thirre shokun tënd më. Për sy të ballit mu hiq qafe. Ik më le rahat. Ik, ec, boll, jam lodh me këto budalliqet tuat, ec. Atja bojnë e thash Eglit. Thash të të nervozojna që unë po bëj kështu. Okej, e bëre, ec, vazhdo. Po, dhe shpirti jam, po se s'po du më ta... shpirtin mua. Po s'po du më ta majt mua, moj, se po më vjen moj, po nervozohesh. Ec, nuk dua. Po ani ti se kom qef me të nguc, po të kallzoj që deshta më ta bëni prank. Okej, vazhdo, e mora vesh. Valla. Vazhdo. Po ta s'më shishe të kesh, a? Vazhdo, nuk du me di. Po s'më shishe të kesh. Po ik o vlla. Po kesh të kesh. Tallni. Po kem të bë prank, moj, po të kallzoj, moj. Po të kallzoj, moj Egli. Apo më le rahat. Po të kallzoj, më kish të bo prank. Po mirë me mora vesh, ik tani. O ne, çka po do me thonë me këtë sen? Boll. Boll. Le rahat.